Partia Demokratike ka vijuar duke sjellë në vëmendje denoncimet e qytetarëve të prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Ish deputetja e Partisë Demokratike Oriola Pampuri ka biseduar me Behar Kallaku në fshatin Bubq. Krye familjari thosë se shtëpia e tij është shkatruar nga tërmeti. Ekspertët kanë dalë në konkluzionin se është për shembje, por edhe sot ai nuk po gjen zgjidhje në institucionet shtetërore. Mua tërmeti më goditi si gjithë zonët tona, fatkesisht, më shumë dhe shtëpia. Unë kam përfituar një dësë e katra, bashkë ekspertëve, që i kanë ardhë gjithë, dhe akoma nuk më ka dhonë një zgjidhje të mënë zyrtare. Si mës bisedhe që kam bon me përfaqësues bashkisë Krujës, më kanë thonë që ti disponon dy shtëpia. Faktikisht, kam vetëm një shtëpi. Dhe edhe kjo shtëpi më ka shëmbur, të shihem jashtë. Ndërkohë kanë qenë ekspertët që kanë ardhur e kanë vlerësuar dhe kanë vendosur që përfitoni disa ekspertët gjithë, ekspertët kanë ardhur këtë disa katër. Por në dokumenti është disa katër, kështu që tani dyshoj se ka unë fat me kam shtëpi tjetër. Shtëpia është vetëm kjo këtu. Krye familjari shprehet se gjendet në vështirësi pasi me djalin e paralizuar dhe problemet e tjera ekonomike, nuk e përballon dot situatën me financat që ka. Duke pas situatën e vështirë, djali që është i paralizuar dhe problemet e tjera ekonomike të mia, unë nuk e përballoj situatën me këta financa që kam. Prandaj, kërkoj nga bashkia Krujës të më japin një urdhër, një vendim të sakt, zyrtar, a kam përfituar dhe sakatën, po, ose jo. Në ka qënë i stres, sa të papam, sa që ata nuk e kuptojnë, asë një që stres i kemi ne.